Ej, ku me të valltuarit? O, ku je më në O, shok ku je më ti? Ej, a më futi ti? Ço vën tu? Ne po lypë shota. Qysh? Me shota. A je budalla? Jola sa ma ju shota bo. Erën e ty për më bashku. A je budalla, ço? Ha. A ta kënaqë zemër? Vallta që shko. Valla në qenë Ai mirë. mirë. Valla në qenë mirë, valla. Valla me tjetër. Qa kishte? Ko ke flok, më? A më pse? Ko ka lënë flok? Jo, le, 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 më se më. Pse? Ja, le. Vallton, Hajde, thoje. ka mani kom. Kom? Pash mua. Kom e ka thënë kolegi. Ka mani ja pash mua. Te du, e te du, o kom shumë te du, me ty, e me ty, janë do fjalë që ndashuru. Te du, e te du, o më shkokel shumë te du, me ty, me ty, janë do fjalë që dashuru. Ani? Veç mirë, ti. Valla që e mirë, vlla, jem. Që më në shumë bukur ku këtë? Deti o qitu. Po e qitu i qka bërë deq atje. Po? Deti. E kënera çka bërë? Jo Kosova. Qitu është Kravica. Po, Ligove kom Kosovë, po, Ligove kom Beograd. a, E ta që jam Kosovë. po. Ti shka e ka bën? Nëse telefoni u ka bërë. Po në false. E, zemër, a di shka, unë jam tu te Fatmir Shkoka, jam tu, po, tu jam me distetit, apo Bash, mas, apo më basë mas anena, a do me Po. fol me zemrën tem? A më një. Mirë, O, mi dita. Mi dita. A jeni mirë? Mirë. Faleminderit. Me tjera. Jo, jo këtu me valltonit. Po, po, musafir, a? A musafir mu ka sot, a? A vali sot nuk e lo, kërka me shku, a? A jo, a? Ajde, faleminderit me valltonit. a janë një vezoni Shkokë, zemër? Jo më ky dashi me myt veten, se Valltoni jami. ky ka vëdal zemër, apo se, vëni? Jami. Hajde, zemër. Për kërë qytë. Mirë. Çka po quhet atë? Çaty të ka mujt ta shnon aty ja? Shota. Shot. Kush të ka myt aty? Shota. Si dhe shot. Shota e. A mos po më duket se të ka myt rrushja. Kush? Rrushja. Dale, një vish pak.